Po, po, jemi bërë gati, t'i fitojmë të 61. Po, po, pa tjetë. Dhe të 61 të atash, të 61 të atash. Do e fitojmë dhe Shkodrën se me që dështoj këj Foltores, s'ka më. Tani, e para është që ka ardhur koha që të kërkoni ndjes për këtë shpifjen që keni thënë her pasere, numri punojësve. E vërteta është që numri punojësve nga 14.400 e një punojës që ishte në 384 njësi, do në flasë për punojës të administratës. Nuk flasë për punojës të lutëm duratat. Unë të gjova me vëmëndje. Dhe unë flasë për punojës të administratës, do flasë dhe për punojës të ndërmarjeve të shërbimit. Dhe kemi shkuar nga 14.401 në 9.585 në vitin 2021 në 61 njësi. E vërteta është që në 12 bashki ky numër është rritur, por në 49 bashki ky numër është ulur në mënyrë të dukshme. Që do thotë që gënjeshtra e parë se reforma administrative territoriale që ne miratuam në vitin 2014 e që implementua për herë të parë në qershor të vitit 2015 me zgjedhjet vendore të atij viti ka rezultuar në një ulje të numrit punojësve. Por kush është rrisia që solli kjo ndarje re administrative dhe kjo, në fakt, reformë, se nuk është ndarja, është mekanike. Reforma është ajo që ka më shumë rëndësi. Reforma solli mirë administrim, solli bashkitë forta për shërbimet mira. Dhe ne kemi synuar, dhe ky ka qenë objektivi i komisionit të drejtuar nga kolegu im i ndjerë dhe i paguar kur Bashkim Fino, që ne synuam të bëjmë një reformë ku themelit jetë mirë qeverisja dhe garantimi shërbimeve më të mira publike për qytetarët. E vërteta është që kush janë indikatorët e mirë qeverisjes? Indikatori parë i mirë qeverisjes është se si ti arrin të mbledhish më shumë të ardhura. Ta mbaroj, ju që keni qenë kryetar bashkie, përjashtoni nga ky diskutim para marrë fjalë. Pra, të ardhurat sot janë dy herë më të larta. Shpenzimet për shërbimet publike janë rritur me 67%. Dhe e vërteta është që këtu do dalë, është e vërtet që po janë rritur punojësit e ndërmarjeve të shërbimit. Por në fakt, të gjithë shërbime publike, flasë të gjelbërimit, një pjesë e bashkive e kanë edhe pastrimin e bëjnë vetë, dhe t'ju thënë të drejtën, unë e mbështes këtë qasje, rasti i bashkisë Fier, për shumë, dhe është rasti që dua që të jetë në shumë bashki, kur edhe ndërmarje pastrimit, edhe ndërmarje gjelbrimit, edhe ndërmarje tira të kujdesit apo të mirëmbajtjes rrugve, janë ndërmarje në varsi të bashkis. Pra janë shërbim publik, jo i kontraktuar me i kompani private. Janë përmirësuar shërbimet publike, dhe natyrshëm këtu pastaj është rritur edhe me 27% numri i të punësuarve në këto ndërmarje të shërbimeve publike. Përsa i përket çështjes, sepse u kryua një zhurm, po është vërtet në 12 bashki është rritur numri, por në 49 prej tyre ky numër ka rënë. Dhe ajo që ka rëndësi të kuptohet nga gjithë qytetarët është që ne duhet kujdesemi që çdo qindark e të ardhurave të shkojë kryesisht për përmirësim shërbimesh, jo për punësime. Ky është thelbi dhe që e lexova me kujdes në raportin e zonjës Çupi, dhe që natyrshëm është një prej kërkesave që edhe Kryeministri Rama, edhe në takimet që kemi pasur me përfaqësuesit e qeverisë vendore, pra me kryetarët e bashkive, ua kemi thënë që sa më shumë të heqim dorë nga kthimi i ardhurave në instrument punësimi, por në një instrument të drejtë për drejtë investimesh publike në zonat përkatëse. Shkojmë tek pjesa tjetër që ka të bëjë me decentralizimin. Dhe këtu pastaj doja kërkoja ministrit Çuçi, natyrshëm edhe të gjithë ministrave tjerë, kemi diskutuar sot, t'ju themi drejtën, pjesën e decentralizimit. Jo në të gjithë sektorët decentralizimi ka ecur si duhet. Dhe duhet, dhe prandaj rekomandimet e komisionit posaçëm janë rekomandime që gjenë vend.
dhe që duhen marë domosdoshmërisht në konsiderat nga ana e qeverisë. Pse? Sepse vërteta është që në disa prej sektorve nuk kemi shkuar ende atje ku kemi parashikuar ose ku reforma në vitin 2014 ka pasur synimin shkoj. Por mos harrojmë që gjatë kësaj kohe ne kemi pasur problematika që lidhen me pandemin, pra viti 2020 ishte një vit tepër i vështirë për të vijuar me këto procese. Natyrshëm që kjo do vazhdoj, pra shëndetësia, arsimi, janë çështje që unë mendoj që duhet të vazhdoj decentralizimi. Edhe ndarja më mirë e detyrave mes rolit të policisë së shtetit me rolin e policive bashkiake, ku në fakt, policitë bashkiake duhet marrin më shumë rol se sa që kanë aktualisht. Nuk mund të jenë policitë bashkiake vetëm me ato kompetenca që kanë deri tani, por natyrshëm me ndërthurje edhe pse jo me i parim check and balance pa dashur të ndërhyjnë ose të mbivendosen me njëra tjetrën. Dhe pastaj vjen elementi tjetër thelbësor, i cili i ka paraprirë ose është realizimi në kohë i angazhimit ton për ato që ne kemi quajtur pas një hezitim, revolucioni digital. Unë, po ju them, jam ngritur në këtë parlament në diku nga viti 2010, 2011, mos gaboj, dhe po ju jap një element që ishte element shumë reprezentativ. Një familje merrte një ndihmë ekonomike prej 8.000 lekë të vjetra. 8.000 lekë të vjetra ishte ndihmë ekonomike në vitin 2010, kishte 10, kishte edhe 12. Ishte 8.000 lekë. Harxhonte, në ato kohë, harxhonte 1.200 lekë për certifikatë. Certifikatë. Duhet ta blije atë certifikatë, duhet të paguaje për certifikatën, që të shkoje pastaj me anë të certifikatës, shkoje të vërtetoje që je ti apo si je ti. Paguan edhe transportin për shkuar për marrë certifikatën. Atje certifikatë familjare se duheshe për ndihmën ekonomike. Dhe gati bashkë me transportin shkonte gati gjysma e vlerës ndihmën ekonomike vetëm për të shkuar për të marrë certifikatën. Dhe kjo histori ishte një histori që ishte pa sens sepse muaj për muaj duhet të depozitoje certifikatën. Tani ajo që po ju them është që bijem gjithë dakord për diçka që ka ndodhur realisht. Juve natyrshëm jeni në opozitë, nuk ju pëlqen. Po revolucioni digital ka prekur drejt për drejti dhe qeverisjen vendore. Duke ulur koston e marrjes shërbimeve, duke lehtësuar procedurat burokratike, uljet kohës marrjes shërbimeve dhe përmirësim të transparentës dhe cilësisë së ofrimit shërbimeve. Ajo që gjithë qytetarët shqiptarë e din tashmë, është fakti që janë integruar së bashku një pjesë e ofrimit shërbimeve mes qeverisë qendrore dhe qeverisë lokale, dhe nëse në vitin 2013 kishin vetëm 14 shërbime online, por 49.738 regjistruar në vitin 2013, nga cilët 49.271 qytetarë dhe vetëm 17 biznese, sot kemi 1.226 shërbime elektronike në Albania, ose rreth 95% e të gjitha shërbimeve publike. Pra, sot në Shqipëri, 95% e të gjitha shërbimeve mund t'i marrish online, nuk ke nevojë të marrish mikrobuzin, autobuzin, të shkosh në këmbë, të shkosh të presish radhën, të shkosh të marrish një certifikatë. Në vitin 2013 kishim 50.000 të regjistruar në platformë, ndërsa sot janë 2.7 milion qytetarë të cilët janë aksesuar në platformën e e-Albanias. Dhe për të cilët janë ofruar deri më sot 27 milion, ose janë kthyer përgjigje për 27 milion aplikime për shërbime publike. Nëse dikur aplikantët shpenzonin të paktën një orë nga puna atyre për të shkuar për të aplikuar për një shërbim publik, mund të themi që janë kursyer, nëse kjo përkthehet në vlerë ose në duke marrë vlerën e një ore punë, në 65 milion euro kosto kohë e pune të reduktuar. Pa llogaritur këtu shpenzimet, sikur se u thash, ai shpenzimi i atij asaj familjes që shkonte paguante furgonin për shkuar për të marrë një certifikat apo për nevoja të tjera, por mbi të gjitha kohën e nevojshme për mbledhur gjithë dokumentacionin shoqërues që duhej për çdo lloj
kërkese, se nuk e rrit a imaginoj dot, sepse i duhej muaj për muaj certifikata familjare një aplikusi për ndihmë ekonomike. Fal gjithë kësaj sipërmarrje të madhe të transformimit, këtij transformimi digital, është ndryshuar ose është reformuar tërësisht e marrëdhënia e qytetarit me shtetin. Pamjet e radhëve në sportele, pritjet pa fund, mbledhja një tufe letrash, edhe në 5.000 lekësh, 10.000 lekësh, 20.000 lekësh në dorë, ka i përket së kaluarës kur çdo gjë bëhej me letra sinkon e dyshes së rublave Berisha Meta, dhe ndërkohë që revolucioni digital mundsoi drejtësi, lehtësi për qytetarët, goditjet korrupsionit dhe një shtys për një ekonomi të shekullit të 21, ku shteti dhe zyrtarët janë shërbim të qytetarëve dhe bizneseve. Dhe e vërteta është që revolucioni tjetër ose faza tjetër erdhi kur në këtë kuvend miratuam edhe vulën elektronike, e cila mundsoi tashmë shkarkimin online të gjitha dokumenteve administrative. Çdo lloj leje nuk ka nevojë më për atë historinë që ai që ve vulën, ai e kishte edhe i taksën e vulës vet. Kjo histori ka marr fund që nga viti 2017, sepse me vulën digjitale çdo lloj dokumenti, çdo lloj leje mund të merret dhe këtu janë përfshirë pastaj edhe bashkitë. Të gjitha bashkitë janë të detyruar sot që të gjitha lejet, leje ndërtimi, leje rikonstruksioni nuk jepet më duke shkuar aty te zyra urbanistikës, duke i futur mik kunatës së zyrës urbanistikës, kunatës së kryetarit, jo, aplikohet online, nëse leja plotson kriteret për cilat, sipas të cilës, po më po kështu është. Dhe kështu e keni marrë dhe edhe ju leje tuaja kur keni dashur të zhvilloni bizneset apo pronat tuaja. E fundit që kam dhe që ka të bëjë me, duke qenë se kohës po i vjen fundi, ka të bëjë me atë që thash në fillim. Që është shumë e rëndësishme të kuptohet që kjo nuk është çështje ju thoni 94, ne themi 61, edhe ajt që të gjemi zgjidhje diku te 80. Nuk është kjo.